different reasons. I don't want to complain. We are a very strong country opposing Ne Russia. jemi një vend I fortë që është kundërvën Rusisë, e cila dëshiron të na shkatërrojë. Prandaj jam I bindur se ne do të ndërmarrim të gjithë hapat e nevojshëm për të implementuar të gjitha reformat. Ne do të japim maksimumin për të qenë gati për të arritur këtë qëllimi. Dhe në opinionin tim, në mendimin tim, ne kemi një shoqëri të unifikuar dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nuk do doja që ky proces të zgjatej shumë. Por është një proces që nuk varet vetëm nga ne. Fakti që Ukraina po lufton për veten, por edhe për Evropën është shumë I rëndësishëm. Është gjithashtu me rëndësi që të ketë lëvizje, manovra dypalshe në mënyrë që zgjerimi të pranohet nga të gjitha institucionet dhe liderët, disa prej të cilëve dyshojnë tek Ukraina. To have the fully fledged negotiations platforms, the better it is for us. It will be a nëse kjo realizohet, më mirë do të jetë për ne. And in the last weeks it was always reported here in Brussels there are some concerns about në javët e fundit në Bruksel ka pasur shqetësime për reformat antikorrupsion në Ukrainë. On the specialized anti-corruption agencies and civil society must be decisively reversed. Komisioni Evropian kërkoi ndryshimin e këtyre reformave. Çfarë do të bëni ju për të adresuar këto shqetësime? Në këndvështrimin tim nuk e pash këtë që toni ju në raport. Ka mesazhe shqetësuese, të cilat do t'i shikojmë me kujdes, por ne kemi implementuar reformimin më të madh të infrastrukturës së drejtësisë në Evropë. Mund të ketë nisma të tilla edhe në vende të tjera të Evropës, por jo si tek ne. Ky është plani të cilin e kemi krijuar gjatë dialogut me BE-n për të nisur procesin e antarësimit. Ukraina ka miratuar një seri ligjesh dhe ka bërë reforma. Por gjatë kësaj periudhe lufte duhet të jemi më specifik në hapat që hedhim. Pra, ne po implementojmë reformat që na ka kërkuar BE-ja. But without full membership rights at first. Would you be willing to speed up a session, to give up a veto at the beginning? No, how can I understand that? It seems to me it's very important that është shumë e rëndësishme që do të donim që Ukraina të kishte një trajtim si e barabartë kur bëhet fjalë për antarësimin në BE. Mua më duket se është shumë e rëndësishme që të ulemi në të njëjtën tryezë si vende të barabarta, pavarësisht për masave të vendit. Është e rëndësishme që qytetarët e tyre të ndajnë të njëjtat vlera.
talking about veto, there is all eyes on Hungary. So Ukraine had hoped to open 5 clusters. None of them has happened because Hungary blocked it by Hungaria veto. ka What would you be bllokuar prepared disa to nga offer nismat Viktor tuaja. Orban A to do move this t'ishit forward? I gatshëm ta bindnit Viktor Orban që të jap dritën e gjelbër? I'm not sure that Ukraine Nuk has jam I to sigurt nëse Ukraina bargain duhet with its own values. Russia failed to do that. të vërë në So dyshim I vlerat e don't know. I saj. don't think Nuk that mendoj Ukraine se or the Ukraina Hungarian leader can do apo that. lideri You cannot hungarez stop the do ta people in their bëj, rights. Well, yes, you can postpone do ta something, but it will bllokoj not be for the antarësimin. use of both our countries. Kjo When I'm nuk do t'i speaking about shërbente our countries, të about dyja Ukraine vendeve and tona. Hungary, I'm totally sure that Hungarians are Jam very I friendly people. bindur They are se supporting hungarezët Ukrainians, janë as well qytetarë as the miqësor Ukrainians are që I respecting mbështesin any nation of ukrainasit. Europe. This Dhe is the ukrainasit equality, vetë this is the mbështesin respect çdo and the popull të values Evropës. of our relations. That is very important for the future. Është We me don't have the rëndësi right as për the të leaders ardhmen e to think popujve about tanë. ourselves and Dhe about our liderët s'mund të elections. mendojnë vetëm për Because veten e this is tyre, just 1 minute in the history of our nation. sepse That's just këtu nothing kemi in vetëm comparison një with moment what can të be historisë destroyed ku relations between the mund people. të This is the most important. marrëdhëniet Not mes to popujve lose mund të shkatërrohen. this Pra good neighborhood. është That's momenti I what's dur important. I për don't të mos e think that I prishur have këtë to miqësi të offer mirë mes dy something to popujve. Viktor Orban. I Unë think nuk that kam se Viktor çfarë t'i Orban has ofroj to Viktor offer something for Orbanit, Ukraine, por which is mendoj se protecting the Orban whole duhet Europe të from Russia. And even ofroj now, diçka për during this Ukrainën, war, e we cila po mbron gjithë did not Evropën nga get Rusia. any support from him, support of our Gjatë vision kësaj of life. periudhe ne nuk kemi pasur mbështetje për Victor ti. would support Russia because blocking of Ukraine in the EU is the Dhe very specific bllokimi support of antarësimit Viktor të of Ukrainës Putin. And në that is BE definitely është një not fitore that për good, in my Putin. opinion. That Dhe is në my suggestion. këndvështrimin tim këtu nuk ka asgjë pozitive për Totally Hungarinë. personal impression from my side. Sometimes it looks a bit personal between you and Viktor Orban. Are you ready to repair this relationship, or A are you jeni simply gati ta hoping riparoni for a marrëdhënien me government change in Orban apo Budapest next year? prisni një ndryshim të qeverisjes në Budapest vitin e ardhshëm? First of all, I don't Së think pari, that unë nuk anyone mendoj has the right se to kushdo influence the ka të choice of the drejtën Hungarian të people and the influencoj elections in Hungary, in zgjedhjen e Budapest. qytetarëve That is their hungarez personal right, and I në don't zgjedhjet want që to do have të anything in mbahen. common with that. I think that Unë mendoj this war, se kjo the luftë, war for the freedom of lufta the për country, liri në which vendin is 40 tonë, times smaller than the aggressor is, this që është më war I vogël se will not forget anyone and territori anything. agresorit There will ton, be peace, peaceful times. ne And we shpresojmë would se do të need arrihet to paqe. look straight forward into Dhe the eyes ne of each na other. duhet të shohim We në need to sy have the njëri opportunity to tjetrin. respect each other. Duhet And that's kemi it. mundësinë It's që ta nothing about being respektojmë njëri personal. It's tjetrin. not about Këtu personalities. nuk duhet ketë gjëra personale. We are at war for our survival, for our lives. Ne jemi në luftë And për we wouldn't like mbijetesë. any other front lines, even Dhe without weapons. Any political front lines, open front nuk lines do të donim by të other hapnim neighbors. fronte That's të it. We tjera, are at war for fronte survival. And we politike would really me like the Prime fqinjët Minister of tanë. Hungary to support us. Dhe unë And do please doja not shumë që block us. kryeministri hungarez If në we mos do të na everything, mbështeste, if të there mos are na the rules bllokonte. and we comply with them, whatever is needed to open the clusters, we would like us to be respected. And it's not Ne only the duam që respect të to us, but the respektohemi.